Mirëmbrëma. Kriptovalutat është kjo tema për cilën do të flasim sonte, shkak është bërë një tërmet i mirëfillt në tregjet ndërkombëtare. Kemi rënje të kriptovalutave kryesore, Bitcoin, Ethereum, të cilat njihen shumë mirë nga qytetarët, nga disa të rinj shqiptar që investojnë këto tregje, ndërkohë që duhet ndalen tek një fenomen, tek Luna. Është një kriptomonedhë e cila po e bëj këtë krahasim për të shpjeguar sa e rëndë është, sa dram ka qenë kjo rënje për gjithë tregun e kriptovalutave. Luna është e bazuar tek dollari amerikan. Sipas kësaj logjike, ajo nuk mund të bjerë poshtë vlerës së një dollarve. Në fakt ajo ka ndodhur, sot Luna është thuajse në vlerën zero. Kemi një komunitet shumë të rëndësishëm në Shqipëri, kriptoentuziastësh i quaj unë. Kemi rreth 30 portofole që numërojnë Shqipëri, jo të gjitha kanë një qytetar prapa, jo të gjitha kanë një subjekt prapa. Kemi edhe rreth 60 milion dollar të investuar në këtë treg. Kështu që kemi një interes nga qytetarët shqiptarë, ndërkohë që unë di mirë, interesi nuk ndalet këtu, kemi shumë të rinj që dalin jashtë kufive për të kryer investimet, për të kryer transaksionet. Prandaj besoj se do të kemi interesin e shumë të rinjve sot. Unë trajtoj këtë temë vazhdimisht me zotin Enis Shtini, është një investitor, një sipërmarrës, një mirë tregu, një mirë implikimet që ka brenda Shqipërisë, por edhe çfarë ndodh jashtë kufive, ditë lidhi mirë dy anët e kufirit. Zoti Shtini, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Lorenz, faleminderit sërisht. Çfarë ndodhi me Lunën? Çfarë po ndodh me Lunën dhe çfarë po ndodh me kriptomonedhat? Nuk janë vetëm kripto, duhet të thënë, janë të gjitha tregjet, janë stoqet amerikane, janë tregjet financiare. Tregjet financiare ka një rënje, thuhet dhe unë besoj plotësisht që jemi drejt një recesioni, në mos në një recesion zyrtar global. Luna ishte një monedhë cila përbëhej nga dy ideologji. Një ishte UST, pra Terra, që ishte bazuar në dollarin amerikan, pra një dollar amerikan baraz me një UST, që ta kemi parasysh, nërsa Luna ishte monedha e ekosistemit, të cilën ekosistemi mund të blinte, mund të investonte në të, që mund përdorej për gjërat të tjera brënda ekosistemit, pra brënda blockchainit të Lunës. Okay. Çfarë ndodhi? E para fare ajo që thashun, si mund ndodh që një monedhë e bazuar mbi një monedhë reale, domethënë një kripto e bazuar mbi një monedhë reale, e cila supozohet të ketë minimalisht vlerën e asaj monedhe, si mund ndodhi që mund të bjerë poshtë kësaj vlere? Lorenz, kjo ka ndodhur më parë. Ka ndodhur në momentin kur George Soros fitoi rreth 1 bilion dollar brenda natës duke vënë baste kundrejt poundit britanik në momentin që ato do futeshin për në eurozonë. Vlen kjo analogji? E dim shumë mirë rastin të gjithë. Ka ndodhur fiks e njëjta gjë. Okej. Ndryshimi i kësaj gjëje është se UST-ja, pra monedha digjitale dollarit e projektit Luna, le të themi Luna Terra, që është e njëjta gjë, nuk ishte e bazuar, pra nuk ishte si mbrapa saj dollar të vërtet ose prona të tjera që verifikonin, por ishte një sistem algoritmik që ishte një mekanizëm i krijuar së bashku në funksion me Lunën, pra me monedhën e këtij blockchaini, ekosistemi, i cili kishte vlerë prej 40 miliard dollarësh. Pra, ne kemi Lunën, tokenin e blockchainit digital, cila kishte një vlerë 40 bilion dollar dhe kishim UST-n, monedhën e bazuar në dollarin amerikan që kishte një vlerë prej diku te 20 bilion ose miliard dollar. Pra në total kishim diku te 60 miliard dollar të investuara nga investitorë në të gjithë botën në këtë ekosistem. Edhe nga Shqipëria? Po, patjetër që po. Kishim nga Shqipëria, kishin interes për Lunën? Patjetër që po. Luna ishte, nuk është më. Ishte. Okay. Atëherë, me sa kam dhënë unë, është akoma, okay, është akoma në treg, sepse pati edhe diskutime do të mbijetoj apo jo, do të zhduket apo jo. Po, është akoma po. Në treg, do të shohim si do të shkojë apo jo. Po, pra, nëse ne flasim për Bitcoinin, që është numër 1-shi, diku te 500 miliard dollar kapital, flasim për Ethereumin, që është pothuajse gjysma e saj, Luna ishte diku te numri 6 ose 7, pra ishte top 10. Me një total prej 70 miliard dollarësh së bashku, pra dhe moneda digjitale dollarit dhe Luna moneda ekosistemit. Është hera e parë në historinë e kriptos që kemi një rënje të këtij lloj niveli. Pra ne kemi patur dhe Ethereumin në vitin 2018, vlera e Ethereumit ra si pasoj shumë pasoja, do të thonë nuk është vetëm një arsye që e sulmon dikush, ra nga 1700 dollar për monedh në 80 dollar për monedh.
që është një rënje shumë e madhe, por duke qenë se në vitin 2018 Ethereum-i nuk ishte më i madh se 70 milion dollar, 70 miliard dollar si monedh. Është shumë pak investitor pas ti, okay? Patjetër, ka shumë pse. Ti do thuash pse, publiku thot pse ra Luna ose kush e sulmoi Lunën, ka shumë arsye. Arsye kryesore në mendimin tim është sepse kjo ishte bazuar në një dollar digital që është i parregulluar nga bankat qendrore apo nga shtetet. Që do të thotë? Që ta kuptojmë, jo tek dollari amerikan. Kjo ishte e bazuar tek një dollar virtual. Jo, tek dollari amerikan si vlerë, një dollar, por nuk është se ishte një projekt i certifikuar nga banka qendrore nga Fedi amerikan për shembull. Jo zyrtarisht tek dollari amerikan. Jo zyrtarisht, por miliona amerikan kishin investuar në këtë monedhë me premtimin që nëse ti blen një UST, ti gjithmonë mund ta kthesh këtë një UST me një dollar amerikan. Dhe çfarë ndodhi? Kemi investitorë që kanë investuar 100 dollar amerikan tek UST-ja, pra marrin 100 UST dhe sot vlera e këtij dollari është 3 cent e këtij investimi. Pra nëse ta them në shembull, nëse ti do kishe investuar 1 milion dollar për para një muaj ndoshta te Luna, sot vlera jote do të ishte diku te 30 dollar e mbetur e investimit. Pra në këtë lloj gjendje ka rënë ky ekosistem që për mendimin tim nuk do të ringjallet më, por ne mund ta diskutojmë dhe më vonë, domethënë që. Absolutisht po. Ju thoni që ka pasur shqiptar që e kanë pas njohur këtë kriptomonedh apo jo? Dhe kanë investuar. Patjetër, së fundmi, një nga arsyet që gjithashtu pse mendoi unë që u sulmua kjo monedh Luna është sepse filloi të investonte, pra të krijonte një rezervë valutore në Bitcoin. Dhe këtu mori atë famën e madhe që arriti deri në 120 dollar për coin, për Luna. Pra, nëse sot është 0.0003 dollar, para një muaji ishte 120 dollar një cop. Çfarë ndodh? Luna filloi të investonte paratë e investitorëve në Bitcoin. Me pretekstin që ne do ta përdorim këtë Bitcoin në të ardhme, nëse nevojitet, për të mbrojtur këtë lloj ekosistemi dhe për t'i dhënë siguri. Pra, sepse flasim që Bitcoini është paraja e krijuar nga njerëzimi më e sigurta dhe më e forta në botë, si term para. Nuk po them sepse, okay, çmimi i saj për të sigurta tani me këto që po ndodhin, hajt presim një herë, po. Po, ka 400 milion persona pas. Kjo është e rëndësishme. Patjetër, mos ngatrohemi që një nga arsyet kryesore që pse unë mendoj që Luna u sulmua është sepse shtetet apo institucionet që do dalin më vonë nuk kanë çfarë t'i bëjnë Bitcoinit. Mund ta themi në këtë gjuhë. Pra, nuk kanë asnjë shpresë se si mund të sulmohet sistemi ose blockchain-i network-ut. Pra, kur flasim për që u sulmua Luna, u sulmua blockchain-i Lunës, u sulmua mekanizmi i Lunës. Të njëjtin mekanizëm ka dhe Bitcoin-i, jo të njëjtin në terma teknik, por ka një mekanizëm të veçantë i cili deri më sot është tentuar me miliona herë të sulmohet në këtë lloj mënyre apo tjetër dhe kur nuk është lëkundur, le të themi, në këtë lloj forme. Pse Luna gjatë shkatrimit saj, pra në ditën e dytë, ajo detyrua të shiste të gjithë rezervat e saj valutore që kishte akumuluar në Bitcoin, që ishin diku te 3.5 bilion dollar. Vetëm muajin e kaluar Luna blinte fondacioni Luna, pra se u krijua një fondacion me bord drejtorësh, me çdo gjë. Pra ishte një organizat NGO, non-profit, blinte çdo ditë Bitcoin në market price direkt. Dhe çfarë ndodhi? Në momentin që kjo monedh filloi të ndjente presionin shitës, sepse do dalim dhe më vonë që pse u shkatrua kjo gjë, ato u detyruan të likuidonin, pra të shisnin komplet Bitcoinin e tyre, rezervën valutore e tyre, dhe në mendjen e këtyre institucioneve që e kanë sulmuar këtë blockchain, le të themi, ato, për mendimin tim gjithmonë, objektivi i tyre kryesor është që të sulmojnë Lunën në mënyrë që Luna të shesi Bitcoinin e sajt, në momentin që shitet brënda një dite që ndodhi, 3 bilion dolar Bitcoin, çmimi Bitcoinit supozohet të bije shumë, sepse ka një presion shitës shumë të madhë. Që mendoj që në qofë se Bitcoini arrin në vlerën 15.000 dolar për cop, ose 20.000 dolar për cop, kjo është një mundësi e artë për të blerë. Për institucionet, për të blerë, jo për mua dhe ty. Ne jemi investitor retail. Ju shihni një komplot nga institucionet publike ndaj Lunës? Patjetër. Patjetër që po, dhe objektivi kryesor për të dëmtuar ka qenë Bitcoini. Tani kjo gjë nuk u arrit dot, sepse Bitcoini ra një moment diku te 27.000 dollar, ra një moment dhe sot është po 30.000 dollar. Pra është dhe
mënyra se si Bitcoini e absorboi këtë presion shitje të një fondacioni, është manice. Është e papar asnjëherë më parë, domethënë nuk kemi patur një presion shitës kaq të fortë. Po pse kjo luftë nga institucionet ndaj kriptove në një kohë që ka një lëvizje në fakt përqafimi kriptove nga institucionet, nga bankat qendrore. Patjetër. Okej. Okay? Patjetër. Ka një përpjekje asaj. Kjo ishte një arsye. Jemi në fazat e para akoma. Okej. Okay? Unë do mundohem të them të gjitha arsyet që unë mendoj që pse kupton okay. nuk kemi vetëm një arsye fikse që pse ndodhi kjo gjë. Një arsye tjetër është dollari digital ose siç një ndryshe CBDCs që do thot Central Bank Digital Currencies. Sot kemi Kinën që ka krijuar jenin digital në një blockchain të saj privat dhe sot një kinez, një qytetar kinez mund të shkojë në të gjithë botën dhe të paguajë me atë dollar me atë jen digital. Kemi Francën që është në një projekt pilot, kemi Estoninë që është në një projekt pilot, Suedin me e-krona në një projekt pilot, kemi dhe Amerikën që ka filluar të mendoj për dollarin digital, që për mendimin tim është një kërcënim i drejtë për drejtë drejt lirisë financiare të çdo individi, pra sepse në këtë aspekt shteti ty të kontrollon çdo cent që ti blen apo nuk blen. Që sot kjo gjë nuk ndodh. Pra nëse nesër pas nesër zhduket keshi dhe ne kemi vetëm nëpër celular kemi dollarin digital. Okay. Institucionet, qeverit, marrin vesh që se ti blen buk dhe sa buk blen, e blen gjus buk, apo blen buk të lot, apo blen një kile molla. Kjo është pak e frikshme, okay. Gjithsesi njerëzit, ata që duan ta kuptojnë, për mendimin tim, e kuptojnë. Ata që mendojnë që nuk është rëndësishme, se cili ka mendimin e vetë. Kjo është e frikshme, okej, okay, dakord, por ama ka një anë shumë të mirë. Sidomos në Shqipëri që kemi shumë korrupsion për shumë. Do të zbarte konsumin e një zyrtari të përfshirë korrupsion. Unë se quaj lajmë keqë, prandaj un përmenda rastin kinez okay. Që Kina ka ndërtuar këtë jenin digital në një blockchain privat. Okay. Pra kur flasim për Bitcoinin ose Lunën kanë një blockchain publik që të gjithë un dhe ti shikojmë çdo transaksion në kohë reale. Jeni digital ka një blockchain privat okay. Që vetëm qeveria mund të shikojë çfarë ndodh. Dhe nëse një kryeministër në Kinë ose një ministër bën një korrupsion, atëherë është në dorë qeverisë që ta kuptoj, ta di dhe të vendosin qofse do hapet si lajm apo jo. Atëherë kjo në rastin e Kinës nuk qenë ka e decentralizuar, siç është tipari kryesor i kriptove apo jo. Absolutisht, pra flasim për një okay. Ekstra centralizim. Kjo okay. Është akoma më tej sepse ne, domethënë, sot në Amerikë ti mund të pagush me karta krediti. Pothuajse gjithë Amerika paguan me karta krediti dhe deri diku e kemi këtë lloj centralizimi, kupton? Por në Amerikë ekziston dhe keshi. Flas gjithmonë për një botë që më vonë, nëse nuk ekziston keshi, imagjino domethënë që çdo gjë do të jetë e trackable, pra do të jetë mundësi për t'u ndjekur nga qeveritë apo institucionet. Do të shkojmë drejt kësaj diku apo? Unë besoj se po. Do të shkojmë drejt fatkeqësisht. Atëherë, fatkeqësisht ju po e stigmatizoni, po do të shkojmë drejt kësaj. Patjetër, dhe kjo është arsye, pra nesër pas nesër, bile sekretari amerikan më njëherë mbas këtij kolapsi, 60 miliard dollarë, që është më i madhi në historinë e kriptos, doli në një seancë parlamentare atje në Amerikë dhe tha që duke marrë shkas në kolapsin e Lunës, shteti jon duhet të mendoj për të rregulluar këto lloj entitetesh që ofrojnë dollarin digital. Pra, kjo është një pretekst perfekt për një qeveri apo një shtet, kushdo, jo vetëm Amerika, që dhe unë jam shumë dakord me këtë gjë, që këto lloj institucionesh që premtojnë qytetarëve ti blej këtë token dhe kjo token do të jetë gjithmonë 1 dollar, duhet të jenë të rregulluara, nuk diskutohet. Por kjo gjë do të jetë një pretekst më shumë kundrejt atyre protestuesve, le të themi që ndoshta unë jam një prej tyre, nëse zhduket keshi gjithmonë, që pse nuk kemi vetëm dollarin digital. Absolutisht. Gjithsesi, nëse do i referohemi këtij rasti, atëherë duhet kemi frikë se një shtet duhet ketë frikë që të krijojë një monedhë dhe ç'duket si rasti i Lunës apo jo. Kështu që duhet marrë masa detyrimisht. Patjetër. Po shehu se investitorët kanë humbur lekë shumë, domethënë 60 miliardë dollarë nuk është pak. Llogarisni investitorët, më nëse do të ishte një monedhë masive, e cila do të ishte nga qytetarët, ku do të ishin investuara kursimet e qytetarëve, atëherë do të ishte tmerrshme. Pikërisht. Do të ishte si piramidat që ndodhen në Shqipëri. Kjo faktikisht ishte një piramidë. Okej. Dhe unë, me të thënë drejtën, deri diku e dija. Okay. Që është një piramidë, thjesht nuk mendoja që do të kolapsonte kaq shpejt. Dhe tani mund të futemi te mekanizmi. Okay. Që pse mendoj unë që ishte një piramidë dhe jo vetëm unë, domethënë ka shumë analistë që e mendonin këtë gjë.
Luna dhe UST-ja. Pra ne kemi blockchainin Luna, të cilat ndahet në dy pjesë. Ndahet në UST, që është dollari digital i Lunës, dhe Lunën, që është tokeni i sistemit. Brenda sistemit të këtij blockchaini, një investitor, kjo gjë është e koduar. Pra kjo gjë nuk mund të ndryshohet dhe kjo është arsyeja shumë e bukur, okay. Lorenz. Prandaj dështoj, sepse nuk ndryshon të dot. Prashi, ka që e bukur dhe dështoj? Jo, po dështoj, sepse ne verifikuam që deri diku, kjo moned ishte e decentralizuar. Okay. Pra në qofë se kjo moned nuk do t'ishte fare e decentralizuar, do t'ishte e centralizuar, thjesht për qeveria, se Fondacioni Luna do shkonde dhe do thonte stop, kjo gjë nuk ndodhë më. Por jo, kjo gjë nuk ndodhë. Pati propozime gjatë rënjes, por nuk ishte kohë për asgjë, çdo gjë ndodhi për 2 ditë. Dhe çfarë ndodh? Brenda këtij sistemi, çdo qytetar, çdo investitor merr një premtim që 1 dollar UST e barabart me 1 dollar Luna. Pra, UST-ja është gjithmonë le të themi dollari amerikan. Okay. E njëjta vlerë me dollarin. Luna mund të ketë vlerën 100 dollar, mund të ketë vlerën 120 dollar, pak rëndësi ka. Ti gjithmonë mund ta ndrosh një UST me 1 dollar Luna, çfarë do lloj çmimi. Tani, çfarë ndodhi? Qytetarve ose investitorëve, qofse kishin UST, dollarin digital të Lunës, mund të futeshin në sistemin, në blockchainin e Lunës dhe ta linin këtë lloj asetit tyre, si që leti në bank me përqindje. Por përqindja nuk është si në bankën që kemi sot 0.00%, pa? Por ishte me 20%. Linë pytja, ku i gjenë këto 20% që i premtojnë çdo investitori për të mbajtur dhe për të bllokuar UST-n e tyre? Paka shumë. Paka shumë. Edhe sudja, këto norma interesi aplikonde, okay? Pa tjetër, në moment, kjo ishte një ndër pytjet, jo vetëm unë ose ti, por shumë investitorë në botë kam pas dhe pavarësisht se investonin, sepse ishte një ekosistem i mrekullueshëm, pra ofronte shumë gjëra ndryshme përveç kësaj gjëje. Pastaj çfarë ndodhi? Në momentin që krijohet një UST, krijohet në sistem, pra nëse unë ndroj dollarin tim amerikan me një UST, automatikisht 1 dollar Luna digjet, shkatrohet. Që do thotë një token që mund të ishte 0.1 Luna për shkak. Okay. Në momentin që ulet supply i Lunës, do të thotë që rritet çmimi i Lunës dhe prandaj Luna vajti nga 4 dollar vjet në 120 dollar. Është një ndër investimet më super, domethënë që njerëzit vjet e kanë bler masivisht me 4 dollar dhe mund ta kenë shitur me 100 dollar. Dhe kemi sa i bie 30 fish, 20 fish. Okay. Fitim. Dhe çfarë ndodhi? Tani çfarë ndodhi në momentin që u sulmua ky treg, si u sulmua? Kemi institucione dhe si pas disa lajmeve që unë kam bërë research dhe për veten time, është që këtu janë përfshira dy institucionet më të mëdhaja në botë, jo vetëm në kripto, që është BlackRock dhe Citadel. BlackRock është fondi investimeve numër 1 në botë me diku të 13 trilion dollar asete. Flasim për shifra. Dhe çfarë bëhet? Pra, në momentin që Luna shpalli publikisht që duam të blejmë Bitcoin, por atë shumë e vështirë që të blesh Bitcoinin pa lëviz çmimin e tregut, sepse kishin dhe këtë lloj përgjegjësie kundrejt tregut. Kupton që mos që ato mos ta blejnë dhe çmimi i Bitcoinit shkoi 200 mijë dollar direkt, kupton? BlackRock-u dhe Citadeli, këto dy institucione kishin Bitcoin dhe ja ofruan Lunës për një discount që Luna të marri Bitcoinin nga ta dhe Luna t'i japi UST-n, që është 1-1 me dollarin, është një njëjtë gjë si me dollarin. Dhe kjo gjë ndodhi under the table, i thonë. E qartë. Dhe nuk e ndikonte çmimin e tregut. Kjo gjë bëri që këto institucione të akumulonin mbi 3 miliard dollar UST, këtë monedhën e Lunës. Okay. Tani si filloi sulmi. Çfarë do të ndodhte, Lorenz? Në qofë se 30% e shqiptarve do të shkonin tek X Bank në Shqipëri dhe do kërkonin të të rishnin parat e tyre. Absolutisht, bankat, s'diskutohet, në çdo institucion, jo vetëm Shqipëri, çdo institucion bankar në botë, nuk mban gjithë sasinë e depozitave, kështu që mban një sasi të caktuar. Okej. Okay. Okej, okay, dhe do të çonin tilt sistemin, absolutisht po. Pa tjetër. Fiks kjo gjë ndodhi. Okej. Okay. Filluan këto dy institucione duke shitur vazhdimisht 300.000 UST, që është 300.000 dollar amerikan. 300 mijë, 300 milion, okay. Op, 300 milion, pasaj
ajo edhe në momentin që ajo ra nga dollari amerikan, sepse në momentin që krijohet një panik shitje, njerëzit e tjerë retail-i vërsulen dhe heqin sa më shumë. Në momentin që i heq, nuk kemi më ekuilibër dhe çfarë ndodhi? Ra në 60 cent, ra në 30 cent, ra në 70 cent për dollar UST-ja. Këtu tani u fut në fuqi mekanizmi. Që për shembull që edhe publiku ta kuptoi çfarë nëse një UST i ra çmimin në 33 cent që kjo gjë ndodhi sot ka rënë 0 po 33 cent por mos harro që në protokollin e blockchain-it Lunës një UST barazh 1 dollar Luna pavarësisht çfarë është çmimi i Lunës që do të thotë këtu u fut në lojë arbitrazhi pra ti blen 1 milion dollar Arbitrazhi është regulatori amerikan, kam përshtypjen. Jo, është një person si unë dhe ti. Ah, okay. Është një institucion, është një person, kushdo mund ta bëjë atë gjë. E qartë. Merë një dolar amerikan dhe blen, për këtë një dolar amerikan, blen një dolar UST, që nuk është më një dolar, por është 33 cent, kështë që blen 3 dolar UST. Okay. Këtë 3 dolar UST e ndron me një herë me 3 dolar luna. Dhe këtë 3 dolar luna e ndron me njerë me dolarin amerikan që sa po e investoi për 1 dolar. Pra kemi në qofse ti do kishe investuar kur UST-ja ishte 33 cent, qofse ti do kishe investuar 1 milion dolar tek UST-ja, për 2 minuta ti mund të ndrosh me lunën dhe të ndrosh sërish në dolar, ti ke fituar 2 milion dolar për sekondas, minuta jo. E, kam bërë, qiko, më intereson më shumë, çfarë do i themi në shqiptarve, si mos bëhen pre më e këtyre e rasteve si Luna. Ju thoni që ka interes nga shqiptarët, ka pasur investime në këtë kripto. Përflitet që ka shumë moneda tjera si Luna, përflitet që ka shumë moneda tjera që kanë pasur rezervat e tyre valutore tek Luna. Akoma s'kemi asnjë lajm, por në momentin që bëhet diçka publike, normalisht X kripto që ka pasur rezervat e saj te Luna që tani i ka humbur çdo gjë, mund të dështoj brenda 24 orësh. Gjëja më e mirë është ato të bëjnë research, pra të bëjnë kërkimet e tyre dhe sa gjë dhe kur shikojnë premtime të tilla, siç pa me 20%, pra që ti mund marrë 20.000 dollarë. Është një norm jo reale praktikisht. I jep faktikisht nga 20% shkoj 16%, mund të shkojë dhe 14%, por sa do ishte shumë e lartë. Po edhe 5% në tregjet financiare janë shumë. Pra, unë atë gjë që i them qytetarëve, kur ju shikoni diçka që është shumë e bukur për të qenë vërtet, vini një pikpytje fort. Vini një pikpytje dhe mundohuni mos investoni shumë, domethënë me përqindje të portofolit. Në qoftë se do të rendisnim kriptot e preferuara nga të shqiptarët, Luna ku do të renditi? Në momentin që Luna filloi të investonte në Bitcoin, personalisht flas, Luna u bë një ndër monedhat dhe të mia të preferuara, pavarësisht se unë kisha pikpyetjet e mia. Okej. Pa dyshim, ishte një cryptocurrency që ishte top 10 dhe unë mendoj që pse jo mund të ketë qenë dhe ndër top 10 për shqiptarët. Sepse flasim për një fitim arramëndës nga 4 dollar vjet, 120 dollar para një muaj, sot është zero. Mendoni se ka shumë shqiptarë që bëjnë një analizë, po e bën ju sot dhe bëjnë rivlerësimet e atyre që kanë bërë? Mendoj që jo. Okay. Dhe kjo është arsyeja pse unë bashkë me tre shokët e mi kemi kriju dhe një podcast në YouTube, Crypto Friends Podcast. Unë që kam ndjekur e pasere, Mund në ndjekin dhe aty, do më thënë që ne bëjmë analiza tona dhe themi mendimin ton dhe jo këshill financiare, kjo duhet thënë, do më thënë që është gjë është mendimi jon dhe si e shikojmë ne tregun, dikush tjetër mund të shikojë ndryshe. Cila mbetet kripto e preferuar shqiptarve? Kemi një ide? Statistikisht është Ethereum-i. Statistikisht. Mua më vjen keq që është Ethereum-i. Për mua duhet të ishte Bitcoin-i. E qartë. Por është Ethereum-i statistikisht me përqindje portofolesh. Po Ethereum-i si është i pozicionuar me këto andrallat që po son tregu? Ethereum-i është e dyta. Ethereum-i është e dyta, mund ta prekim një ditë tjetër, ndoshta në mes të këtij viti 2022-shin qershor muajin tjetër. Pritet që të kaloj të ndryshoj teknologjinë nga proof of work në proof of stake, që mund ndalojmë në një episod tjetër, që çfarë është dhe pse është. Pritet dhe aty një shkundje, ka pasiguri, a do të eci apo jo, si projekt ID apo jo, por Ethereum-i, Bitcoin-i, stablecoins që janë dollare digitale, sepse çfarë ndodh tani, Dorenc? BlackRock-u që unë përmënda, që është një institucioni numër një në botë, së fund me 2021-shin ka blerë pjesë, ose ka investuar në një kompani që bën pikërisht çfarë bën UST-ja e Lunës,
por nuk është e bazuar në algoritma, në teknologji, por është e bazuar në asete reale. Pra, që do të kemi USDC-n, që është dollar digital, por është një kompani e krijuar në Amerikë, që ka 70 miliard dollar asete, përfshirë dhe dollar amerikan në bank të ngurcuara, dhe për këtë kapital që ata kanë të ngurcuar, ata nxjerrin USDC-n, që është një kriptomonedhë bazuar në dollar. Ku është pjesë kompania më e madhe në botë? Dhe lind pyetja, ti do më thuash mua, ku e diun që dhe USDC-ja nuk shkon nga 1 dollar, shkon në 0 ose në 30 cent siç është sot? Po ja u bëj këtë pyetje. Kemi dhe USDT-n. Pse unë mendoj që jo? Arsye e parë pse unë mendoj që jo, sepse është një kompani e rregulluar dhe auditohet shpesh. Kemi një auditim të shpesht. E para, e dyta, pjesës sa e kompanijës së fundmi është bërë BlackRock. Të mendojmë që një kompani tjetër ose një shtet, qoftë edhe shteti amerikan, nuk të gjë e them pas një lloj dyshimi, të sulmoj kompaninë më të madhe në vendin e saj, mendoj që nuk është e mundur dhe për këtë shkak mendoj që dy stablecoinat më të sigurt sot për sot në kripto që shqiptarët apo çdo kush mund të ruaj pasurinë e tyre është USDT-ja dhe USDC-ja. Si quhen këto monedat e këtyre apo kështu? Tether, USDT është Tether, USDC është USDC Circle. Është nga kompania Circle që është e bazuar në që ka shumë shareholders brenda, ka dhe e rëndësishme është që ka rezervat qoftë 1 me 1, qoftë pak më shumë se 1 me 1 dollar. Që do thonë, qoftë se nesër pas nesër sulmohet Tetheri, USDT-ja që ndodhi faktikisht një ditë mbas rënies lunës. Brënda ditës kishim persona, kishim investitor që tërhoqën 7 miliard dollar brënda ditës dhe USDT-ja ja ktheu të gjithëve 1 për 1. Në qoftë se kjo gjë nuk do të kishte ndodhur, nëse do kishim vonesa, le të themi nëse një bank vonon qytetarin. Do kishim panik si në rastin e panik. Do kishim pse jo rënje zero. Ju shihni komplote, ndërkohë që unë në fakt shoh disa banka qendrore të cilat kanë kërkojnë të orientohen nga kriptot. Por përgjigjen për këtë pyetje do ma jepni më njëherë pas publicitetit. Publicitet. Kthehemi pra zoti Shtini me pyetjen që ju bëra pak më parë. Përse ju mendoni që ka komplote, ndërkohë që qeverit, bankat qendrore kanë një përqasje jo negative, madje edhe pozitive, po mendojnë krijojnë monedat e veta kanë përshtypjen, kanale dhe vetat kriptove. Pra, që të kthehemi edhe njëherë që pse ndodh kjo gjë, pse ndodhin krizat. Për mendimin tim, arsyeja pse ne sot jemi në një krizë ka katër arsye. Një është lufta, dy është centralizimi që i bëhet nga qeveritë ndryshme, kemi konfiskimet, kemi edhe printimin e parave. Kjo gjë sjell që shtetet e vogla, siç është El Salvadori në këtë rast, ka një problem sepse është në standardin e dollarit. Pra, qytetarët e El Salvadorit përdorin dollarin amerikan si monedhë të përditshme. Çfarë ndodh? Në pandemi, kur Amerika ka krijuar, ka printuar 8 trilion dollar, filloi një krizë në El Salvador, sepse dollari i tyre, çfarë ndodh kur printon, zhvlefsohet. Dhe kjo gjë bëri që presidenti i El Salvadorit të ishte shteti numër 1 që të adapton të Bitcoinin si legal tender, pra si para ligjore që çdo qytetar mund të blej, mund të shesi, mund të paguaj taksat, mund të paguaj dritat, ujit, çdo gjë. Atëherë, me që jemi tek zhvlefsimi i parave, kemi një inflacion në Shqipëri. Po të kishim një kripto sot, si do ishte sjell inflacioni me kripton, ose kripton në raport me inflacionin? Një kripto në Shqipëri. Ose shqiptarët kishin një shqiptar që ka kursimet në të investuara në kripto. Është më i mbrojtur sot nga inflacioni apo më i ekspozuar? Teorikisht, nëse kemi vetëm inflacion, duhet të jetë më i mbrojtur. Pra në momentin e pandemisë që filloi të krijohej te inflacioni ose njohuria që do të ketë inflacion, sepse në momentin që printohet ai shumë para, normalisht një dikush që ka njohuri thjeshta financiare di që sa më shumë para të ketë, zhvlefsohet paraja, rritet inflacioni, Bitcoini u rrit. Nga 9000 dollar në shtator 2020-2019 arriti deri në 69000 dollar teorikisht, por duke qenë se ka shumë faktor që ndikojnë në këtë gjë, është lufta. Janë konfliktet e brendshme. Krizë ekonomike kemi, krizë ekonomike globale, Po, sot për sot ne jemi drejt një recesioni, siç e tha në fillim, që kjo sjell një krizë dhe në asetet e kriptomonedhave sepse ato klasifikohen si asete risku.
pra klasifikohen një lloj sikur ti jesh duke investuar në stokun e Amazonit, Teslës, në kompani teknologjie ose në kriptomonedha. Ndjeni atë përqasje pozitive bankave qendrore ndaj kriptove, atë që sapo përmenda unë? Atëre, rezulton apo jo e para fare? Në vende. Okej, vende. Është përgjigja e më e thjeshtë. Pra, ne kemi sot për sot, pra është një fakt shumë interesant, presidenti El Salvadorit, që ishte është superheroi, le të themi, është banka e parë ose shteti i parë që adaptoi këtë gjë, ka ftuar në shtetin e tij 32 banka qendrore, 12 autoritete financiare, nga 44 shtete të ndryshme, që kemi për shumë Kongon, Costa Rican, Egyptin, Ghanën, Bangladeshin, Armenian, Senegalin, Zambian, kryesisht Afrika është. Këto të gjitha janë mbledhur në një workshop, sot që flasim ne, në El Salvador, duke par se si Bitcoini është liri financiare për qytetarët e saj. Se si Bitcoini përfaqëson thuhet financial inclusion, pra që çdo person, çdo qytetar të ketë mundësi për të angazhuar, për të përfshirë në sistem. Ka shumë Shqipëri, sepse kemi 30% shqiptarë i kemi ende të paangazhuar, të papërfshirë. Okay. 30% pa banka, unë do thoja edhe më shumë mund të. Ajo është diçka tek 70% që jemi ne që kanë një kartë, një llogari bankare e tjerë. 30% është shumë. Këto vende që unë sapo përmenda e kanë mbi 60% nuk kanë banka. E qartë. Pra, edhe është e vështirë, ka kosto, banka ka kosto. Ti e di se sa kushton një transakcion, qofse ti do të mbash një llogari bankar, pra flasim për vende që me 100 dollar në muaj jetojnë mezi e ndjen koston e transakcionit, absolutisht i vret i dhëm. Patjetër, dhe objektivi kryesor është që në anglisht quhet banking the unbanked, pra për t'i ofruar mundësi për të futur në sistemin bankar atyre personave që deri më sot nuk kanë akses. 2022, nuk është gjë e vogël. Pra, mendohet që ndoshta mbas X kohë, mund të jetë një muaj, 2 muaj, mund të jetë një vit, që pse jo dhe këto vende të tjera, pra nga 44 shtete, po ta marrim me probabilitet sa prej tyre peshkohen, ta themi në thonjza, nga ideja e Bitcoinit. Unë mendoj që mund të jetë mbi 20% e tyre. Sa po ka miratuar një ligj Banka e Shqipërisë, e cila lehtëson, jemi në këtë kuadër, në cilin po flasim, lehtëson pagesat. Sa do të vlente me rastin e pranisë kriptove në treg, një lëvizje e tillë për inkluzion të qytetarëve. Shumë e rëndësishme kjo gjë që ka bërë Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me qeverinë. Dhe po e vendos në kontekstin e kriptove, ha? Qartë. Është një hap i sigurt, pavarësisht se nuk jemi akoma aty. Ka akoma shumë rrugë përpara, ligji akoma nuk është i përfunduar, duhet ta themi këtë gjë. Do të plotësohet me akte nënligjore, po bënë katër institucione për këtë qëllim? Dakor, po institucione dalin media dhe thonë që nuk kemi aplikime për licenca, që ndoshta unë mund të jemi interesuar për një licencë, por mua nuk ma mundson ligji që akoma të jem gati për këtë gjë, për shkak se mungojnë disa akte nënligjore. Nëse mos futemi. Po, jo, kanë thënë, ja, shumë e vërtet kjo, ka thënë AMF-ja që nuk kemi aplikime, po ka thënë nuk kemi aplikime sepse s'kemi ligjin të plotësuar ende. Kjo ka qenë logjika, kam përshtypjen. Po kjo ka qenë logjika, unë kam ndjekur personalisht gjithë deklaratën e kreut AMF-s. Nuk kemi ende ligjin plotësuar me aktet nënligjore, nuk kemi asnjë operator ende, kështu që nuk kemi çfarë i presin nga Banka e Shqipërisë, nga autoriteti, nga Akshi. Po ligji është bërë që në 2019. E prisni ju ligjin? Po, është normal që e presim. Kushdo që është në këtë fushë duhet ta presi, duhet ta lexojë, duhet ta kuptojë dhe pse jo të gjej veten e tij diku në këtë ligj për të angazhuar dhe për të krijuar një ekosistem blockchain-i, kriptomonedhash në Shqipëri. Këtë gjë po e bën Dubai, po e bën këtë gjë po e bën Serbia, këtë gjë po e bën Kroacia, po e bën Estonia, po e bën Amerika numër 1-shi. Pse jo mos ta bënte ne? Pra ne ishim top 3 kur në 2019 doli ligji, përveç Francës dhe Maltës ishte vetëm Shqipëria me një ligj drejt kriptomonedhave. Sot ne kemi ngelur mbrapa. Çfarë profili biznesmeni, kripto të interesuari, do të shkojë të aplikojë për një licencë? Për këtë licencë mund të aplikojnë ato persona që dëshirojnë të krijojnë kriptomonedat e tyre që janë programues. Pyetja ishte, pyetja ishte kush mendoni ju, kush prisni ju të shkojë? I programator, pse jo dhe institucion, pse jo dhe banka për të krijuar exchange-et e tyre që shqiptarët i mundsohet për të bler, ti mundsohet e drejta për të bler Bitcoin ose Ethereum nëpërmjet bankës tyre. Pse jo? Mendoni se do të shkohet e kjo bankat shqiptare që do t'u vendosin klientëve tyre edhe këtë opsion të blejnë? Po ne zakonisht mësojmë nga çfarë bën Amerika ose çfarë bën Europa.
sot që flasim në Amerikë, 90% bankave në Amerikë i ofrojnë retailit tyre, investitorëve, klientëve tyre për të investuar në Bitcoin. Vetëm investim, ama jo transakcione apo blej shitje. Tani çfarë ndodh? Transakcioni është komplet diçka tjetër. Në mars të 2022-shit, Bitcoin Conference në Miami u lançua. Për mendimin tim është inovacioni më i madh në historinë e Bitcoinit nëpërmjet Lightning Network, që është teknologjia që është ndërtuar mbi Bitcoin. Ne kemi përmendur këtë teknologji bashkë, po, që duket shumë interesante vërtet, okay? Që një amerikan, se sot është vetëm në Amerikë, një amerikan mund të shkojë në një dyqan, mund të shkojë në një restorant që dhe të blej me Bitcoin ose nëpërmjet Bitcoinit. Pra, në këtë rast, ti nuk e nevoj pse të përdorësh kartën tënde që është Visa ose Mastercard, ku ka komisionet ndryshme. Ti, në përmjet kësaj lloj marveshje që ka bërë një nga kompanit më ndaj Bitcoinit, Block dhe Square-i në Amerikë, Amerikanët mund shkojnë në mbi 400.000 dyqane vendors të ndryshme për të blerë nga banka e tyre direkt në përmjet Bitcoinit ose direkt në përmjet Bitcoinit. Në mënyrë anonime... Qëfar mbajnë me vete një kartë? Duhet kënë me vete celularin e tyre, adresën e tyre të Bitcoinit. Dhe kaq? Vetëm një skanim QR code, ti mund blesh dhe ndima më madhe nuk është tek qytetarët, por është tek shitësit. Sepse në qofse ti ke një dyqan sot dhe ti më shet mua një produkt dhe unë ta blej ty me Visa card ose Mastercard, automatikisht ti humbet 3% vlerës që e mban ky lloj inovacioni i viteve 1950. Nëpërmjet Bitcoin Lightning Network, ti si shitës, nëse ti më shet mua $100 produkte, ti merr fiks $100 produkte ose në mos fiks, ti mund marr $99.99 produkte, që është një fi e papërfillshme. Unë kam thënë edhe më parë këtë si shoqëri që e kemi, si popullsi që e kemi 1/3 e popullsisë jashtë, do të na interesonte shumë sepse ato remitancat e famshme do të vinin këtu pas një kosto. Patjetër, për shembull në El Salvador ne kemi përmend, por ndoshta ja vlen prapë për tu rikujtuar, në El Salvador në momentin që u adaptua Bitcoini si para, Western Union po atë vit doli me $400 milion humbje. Nuk do të ngulmojmë te kjo tem, përse Kroacia, Slovenia, Serbia janë shumë përpara Shqipërisë në sa i përket kriptove? Ka shumë arsye që janë shumë përpara. Për mendimin tim, arsyeja kryesore është avancimi i popullsisë së tyre në teknologji. Pra, kur flasim për teknologji, flasim për kodim, flasim për programim. A, kodim, jo kodim. Akses në teknologji, po ama përdorim teknologjisë. Përdorim teknologji. Pra, Serbia sot është është numër njëshin në Ballkan dhe është ndër top në Europë, që ka shumë programator, ka shumë persona që janë të fokusuar desa e teknologjie. Që tregon, pra, unë kam qenë në Lisbon, për shumë të Web Summit i Lisbonës, që janë eventi më i madh në botë për kompanitë teknologjike dhe startupet dhe ekzistuese. Nga 100 kompani që unë pash, 5 prej tyre ishin nga Serbia. Pra, flasim nga gjithë bota, flasim nga Amerika, asnjë nga Shqipëria, asnjë nga Ballkani. Pra, gjithashtu, arsye tjetër është dhe ligji që ato i kanë mundësuar hapjen e dyerve. Është funksional ligji atje? Patjetër, është funksional, njerëzit mund të krijojnë kriptomoneda, mund t'i hedhin në treg, nuk është i rregulluar ai sa duhet, ka shumë skema piramidale, duhet të domethënë që duhet keni shumë kujdes, duhet bëni kërkimet e tua para se të investoni, por është i avancuar në Serbi, është në Amerikë, pse jo të jetë në Shqipëri? Kur mendoni se do të ndodh? Në qoftë se do të presim edhe pak sa të për 6 muaj kam përshtypje, do të kompletohet me akte në ligjore. Ç'prisni të ndodh më pas? Unë në momentin që ne klarifikohen aktet në ligjore, unë personalisht pres që të kryojnë një ose dy ose më shumë exchange kur shqiptarët kenë mundësi për të blerë, exchange të centralizuara, që shqiptarët mund të blejnë Bitcoin ose mund të blejnë kriptomoneda tjera. Tani nuk blejnë dot, nga territori shqiptar nuk blejnë dot. Ka mënyra për të blerë, por jo në përmjet një institucioni të licensuar nga Banka Shqipërisë ose nga MF-ja, nga AKSH-i. Dhe kjo sigurisht është pengesë, sepse shumë shqiptarë, shumë të rinj shkojnë jashtë kufive. Po, sepse ti shton third parties në payment, në procesimin e pagesës, që shton fit e tua për të blerë. Pra sot diku në Shqipëri, në qofse ti do të blesh nga Shqipëria Bitcoin në përmjet një third party, ti paguan diku të 6% komision vetëm për të blerë kriptomonet. Po, është shumë. Në Amerikë ti blen me 0% fi. Në Serbi ti blen me 0% fi, në Europë me 0% fi. Pse duhet blesh Shqipëri me 6%?
pas agjensive të këmbimit, si shtatë ju, çfarë pritet ndodhë, çfarë do të sjellin treg ato? Do jepen dhe licenca për fund managers, për ato menager të cilën të japin mundësi qytetarve të investojnë në kriptomoneda dhe ata të kujdesen, pra që t'japin financial advice, t'japin këshillim financiar, okay. Që kjo licencë vetme. I hap rrug kriptomonedave të krijuara nga shqiptarët. Kur flas kriptomoneda të krijuara nga shqiptarët, flas për kompani teknologjike, se është pikërisht çfarë janë. Okay. Kjo është ndryshimi thelbësor midis Bitcoinit dhe kriptomonedave. Kriptomonedat, çdo kriptomonedë, sot kemi 17.000, 18.000, çdo ditë krijohet, është shumë e lehtë për të krijuar, janë asgjë më shumë se sa kompani teknologjike, të cilat krijohen nga një grup inxhinierësh ose sipërmarrësish që kanë një ide si për të zgjidhur një problem të botës reale nëpërmjet teknologjisë blockchain. Ne kemi mua më rezulton se kemi programator. Ju thatë Serbia ka po na ikin Gjermani mbase? Jo, po arsyeja pse Serbia është më para nesh, okay. Është sepse ka patur më shumë programator në vitin, kot po them, vitin 2013 sesa ka pasur Shqipëria. Sot në Shqipëri kemi diku te 3000 programator. Në Serbi kemi mbi 30.000. Po mirë, edhe popullësia atje gjithsesi nuk është në raport me popullsinë. Dakor. Kemi 3000 këtu dhe ja 20.000 jashtë apo këta janë gjithë e gjithë ata që kemi? 3000, se unë merrem. Shkojnë shumë jashtë, shkojnë shumë programatorë jashtë? Më shumë se sa shkojnë, unë tani kam filluar të dëgjoj edhe nga miqtë e mi, okay. Të cilët janë programatorë, ato punojnë për kompani jashtë dhe qëndrojnë jetojnë në Shqipëri, por paguhen me të njëjtin standard sikur ato të ishin duke punuar për një kompani në Gjermani. Kan nisur ta kuptojnë edhe këtë, ta aplikojnë freelance, form... quhet freelance. Okej. Okay. Ti punon, jeton në Shqipëri, punon për një kompani tuaj, çdo gjë funksionon normal, ti hap një NIP të tëndin, okay. Ti paguan taksat 15% mbi tatimin fitim dhe jetesa në Shqipëri është shumë e bukur. Dhe sa interes besoi unë do të kishin këta që të kishin këtë teknologjinë, ti merrshin pagat direkt pa asnjë lloj pengese, ti merrnin Lightning Technology, pas një minute i kanë Tiranë lekët, pa fi, pa gjë. Ajo është e ardhmja që unë shpresoj të bëhet shumë shpejt realitet, pavarësisht se do ketë pengesa pa dyshim nga autoritetet financiare, jo për faktin që janë të palishme, por ekziston problemi se ka shumë pak cyber security experts ose eksperta të kësaj teknologjie që futen në sistem, pra futen në blockchain dhe të zbardhin çështje që pse Lorenci mori $1 milion Bitcoin, okay. Dhe nga se i mori. Ose kur i mori. Në Amerikë kjo gjë është sot është thjeshtuar, pra ka shumë persona që punojnë për shtetin amerikan ose institucione të veçanta që merren vetëm me këtë punë. Pra të kuptojnë nëse kemi në një pastrim parash ose në gjë në Shqipëri, nëse sot ti transferon mua $1 milion, në Shqipëri nuk e merr vesh dot kurrë, domethënë që ky ose e merr vesh 2 muaj me vonesë. Në qovë se ligji dhe pyetja e fundit, jemi në fund të emisionit, në qovë se ligji miratohet brenda 6 muajsh, kur me ndonë ju, sot do të jeni ju në gjendje si personalisht, si investitor, t'i bëni investimin nga territori shqiptar? Unë mendoj që një ditë më vonë, në më thënë, unë di sot, unë qovë dhe për veten time, qovë dhe për persona tjerë që unë njofë, unë di që ato kanë projektet gati. Thjesht, ligji është pengesa kryesore për momentin për të avancuar në këtë aspekt teknologjik, në këtë digital transformation, i themun, sepse blockchain është me të vërtet një nga ato teknologji që do të japi botës një kuptim të ri në aspektin e ruajtjes së të dhënave, transparencës dhe sigurisë. Do të bjerja i miti që kriptot janë një mjet i përsosur për pastruar para? Statistikisht flasim, okay. Dhe kjo është nga qeveria amerikane, 0.4% e levizjes e transakcioneve të kriptomonedave në botë përdoret për pastrim parash. Ndërkohë në dollar kemi më shumë se $2 trilion në vit për pastrim parash. Kështu që kriptomonedat nuk është mjeti më i dur për të pastruar paratë sepse çdo gjë është në blockchain. Është transparente. Kjo është gjëja më e bukur. Ti e shikon në kohë reale se çfarë ndodh, si ndodh dhe pse ndodh. Zotishtini, për fat keq më mbetën përsëri disa pyetja u pa u bërë, kështu që do t'ja u bëj herës tjetër. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Faleminderit, Lorenz.